Kur Lendita e ndjeu që diçka nuk është në rregull me ta, cilat ishin simptomat e para në 2012-ën dhe tash po. Që ti je tash në këtë gjendje dhe je fort e po trajtohesh dhe nuk ka qenë vonë për ty. Simptomat e kancerit nganjëherë nuk ka. Po thuajse nuk ka. Për shembull te rasti im, unë kam ndier një therrje të vogël në anën e majt në sqetull. Vazhdimisht, por ka qenë diçka që ka qenë shumë normale dhe që lidhej edhe me ku e diun ciklin menstrual ose me ndonjë therrje për shkak se ndrimi i motit ose diçka e ngjashme. Por hera par, do me thënë, ka ndodhur pikrisht kur e kam prekur me dorë në gjirin e majt një si kokër, e cila pas ka qenë kogja e madhe, po mua më është dukur e vogël, e në vërtet pas kanë qenë tri, jo një. Edhe në momentin që e kam prekur, unë më njëherë kam thirë spital, e kam thirë një mjeke, e cila pas taj më ka rekomandu se ku të shkoj e qëfar të bëj, edhe brenda një jave, i kam bërë të gjitha ingjizimet, e kam caktuar operacionin se nuk bënd vonohemi. Pa. Në rastit të tilla është shumë e rëndësishme shku shpejt edhe mos me prit. Edhe jo me thënë, hajta shkoj mas një javë. Jo. Në momentin që jam diagnostifiku, çka kam qa brenda aparatit rezonancës magnetike dhe kur kam dalë jashtë kam thënë unë më nuk qaj, sepse unë do të, edhe bile e mbaj mend kur vija në shpi me vetur me bashkëshorti në atë moment e mërzitej, unë fillova me i thirë shoqet e kolegjet e fakultetit, kishim të nesër me një konferencë, po, valla, kancer po mduke të është, po nuk e kam ndërmend me undale dhe ato filluan me qajt dhe unë ju thoisha, hej, nesër mos haroni në orën 10, e kemi konferencën, e kemi hapjen e projektit, të hanën hyra në operacion mas 3-4 dite dhe mbaroj çdo gjë. Në me thënë u hoqe keqja, pas taj këto terapit e këto kanë qenë natyrisht pjesë pak ma të randa, ma të fështira, sepse balafaqohesh me rënjë flokësh, balafaqohesh me fitim të kilogramve, shton, diku shton pesh, diku shkun, varet, krejtë është individuale, po kalohen, ato krejtë kalohen kur dihet ai qëllimi fundit është me arrit atje të drita në fund të tunelit. Ndërka që herën e dytë, do me thënë, përsëri nuk kam pas ndonjë simptom të dukshëm. Pas Covidit, na mbeti pak ajo dhimbja e shpindës, pas taj një koli thot mbeti, por gjithë shka ja lenim fajn Covidit, kisha një therje në stomak të ku është pikrish këto pjesa mbi lukë, edhe që atër kohës thosha, kjo e garant kam bet nga Covidi, por unë si e kujdeshme që kam qeni, kam bërë tumor markerët ose njëherë në vit, ose njëherë në 6 muaj, varsisht si jam ndjerë, ose qysh ka qenë situata, ose qysh ka mujt me i bë, edhe në shtator 2021, me 17 shtator, unë i bëj pas 8 muajve tumor markerët, sepse edhe nuk ndihesha mirë, edhe thash hajt ti përsëris, edhe pse jam pak ma herët, thash po nash, ti bëj. Edhe kur i bëj qka me pa, veti kërkova me i bë, nuk më tha askush, ishin rritur tumor markerët, për shembull duhej t'ishte 9-30, kishte shku 110, ose ky tjetri 9-5, kishte shku diku në 20. Jo, sepse i përsëriti e njëta profesoresh në vërtet, unë atë nuk e ndroj që 13 vjetë, është Zana Baruti, është e Akumedi, e kam edhe familjare dhe i besoj shumë, edhe kudo që kam shkua në Gjermania, në Shkupa, në vendet tjera, për të marrë mendimin e dytë, une me analizat e saj kam shku, sepse i besoj shumë. Ajo i ka përsritur, para se të mi dërgoj mua, sepse është befasu edhe s'ka dasht me mbë merak, 2-3 herë bile i ka përsrit edhe i ka ndalë përsri njësoj. Kështu që, po them, këto kanë qenë, nuk ka pas ndoj një simptom. Unë, po të mos kisha shku të mjek, unë do shta dhe kisha përfundu edhe më keq, ka mujtë me metastazu edhe dikun tjetër. Po fati i mirë, rekomandimi është kontrolet, është nëse njëherë keni dyshime, ose keni pas dyshime në familje, ose kontrolet gjdo 6 muaj janë të domosdoshme. Më mirë është me dhenë para se mu bë, se sa me dhenë para, ose me heq, me pas ato mundime, pasi që të ndodhë situata, se pas taj është problem, nuk është vishë për ty, është edhe për familjen, edhe për shoqërinë, bëhet trefish më shumë, barë për të tjere. Ndonë se unë përpi që mos me ju bë barë, prapë se prapë jam, për arsye se vetë fakti që ndoshta familjarët e mi e kanë në kokë ati denë që mami nuk është mirë, ose vajzan këtë rast prinderve të mi, nuk është bashkë e letë.